përsëri, përsëri, nuk japin përgjigje merituar varfrisë në Shqipëri. Partia Demokratike do të angazhohet për një shpërndarje tjetër e cila garanton luftën kundër varfrisë në çdo votër, në çdo qoshe, tek çdo individ shqiptar. Nuk do shpërndahen vetëm të ardhurat. Jo, jo, do shpërndahen edhe pasurit. Nuk mund të paguaj energjinë elektrike me të njëjtin çmim që paguajnë rroglartit, ata që do marrin minimum jetik 200 euro. Nuk mund të paguaj energjinë elektrike me çmimin që paguajnë një familje me rroga mesatare, me një familje me rroga të ulta, me dy apo tre fëmijë. Jo dhe jo. Nuk është kjo. Kjo është barazi e papranueshme, e dënueshme. Merr fund. Nuk mund të paguaj faturën e ujtë. Një familje me rrogë mesatare, sa një familje me rrogë mesatare, familja me 2-3 fëmijë dhe me rrogë më të ulta se mesatarja, apo pensionisti, apo ai tjetri minimum jetik, jo dhe jo, do marrin fund, do ketë proporcione krejtë të tjera, buxheti do përdoret pas gjithash dhe mbi të gjitha për të qetësuar dhimbjet e mjerimit dhe të varfrisë tek shqiptarët. Nuk mund të paguaj për shërbime publike një lloj si roglarti, ashtu dhe rogulti, një lloj si ai që ka shkolluar fëmijët dhe i kanë punë me atë që i ka të vegjël dhe duhet t'i rris. Jo, zotri, Shqipërinë do ta bëjmë shumë më të drejtë. Do ta bëjmë të drejtë dhe njerëzore dhe të njerëzishme. Ndaj dhe ne zotohemi, ne zotohemi për një shpërndarje krejt tjetër të buxhetit të shtetit. Nuk mundet kur që 800.000 pensionist s'mund t'imaginohet më të marrin për i ti gjithsej 16 milionë. Jo, jo, këto kohra do prendojnë. Shqipëria, tu them të vërtetën, po bëhet cop-cop nga kjo varfri e frikshme në rritje, për shkak të vjedhjes papër, të papërmajtu të tardrave, për shkak të shpërndarjes pa shpirt të tyre. Ndaj ne zotohemi, zotohemi se